Duaja e mëngjesit, mburoja e besimtarit. Çdo mëngjes, bota rilind. Sapo drita e parë triumfon mbi errësirën e natës, njerëzimi zgjohet për të filluar një ditë të re plot panjohura. Vrapi pas jetës, stresi, takimet, por edhe rreziqet e padukshme, syri i keq, zilia dhe ngacmimet e diellit nisin pikërisht këtu. Por përpara se të hidhet në arenën e botës materiale, besimtari ka në dispozicion një kod sekret, një armatë të tërë të padukshme mbrojtëse, që ndërton një mburojtje të çelikt rreth shpirtit të tij. Kjo mburojtje quhet dhikri i sabahut. Dhikri dhe duat e mëngjesit. Pse agimi është kaq i rëndësishëm në diplomacinë e qiellit dhe si e fillonte ditën njeriu më i madh i historisë? Përmendja e Zotit në mëngjes nuk është thjesht një traditë apo një zakon. Ajo është një urdhër i prerë dhe i përsëritur nga vetë krijuesi i gjithësisë. Në Kuranin famlar, Allahu i drejtohet besimtarëve dhe vetë profetit alayhi salam, duke specifikuar kohën e agimit si një stacion të shenjtë shpirtëror. Në surën Ghafir ajeti 55 Allahu thotë: "Dhe lavdëroje me falënderim Zotin tënd në mbrëmje dhe në mëngjes." Në një tjetër ajet, në surën Ahzab ajetet 41-43, krijuesi na tregon se rruga drejt shpëtimit dhe dritës kalon pikërisht përmes këtij adhurimi të hershëm. O ju që keni besuar, përmendeni Allahun sa më shpesh dhe lavdërojeni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Ai është ai që dërgon bekime mbi ju, edhe engjëjt e tij për t'ju nxjerrë nga errësira në dritë. Mëngjesi është koha kur shpirti është i pastër, kur bota është ende e qetë dhe kur dëshmitar të adhurimit tënd janë vetë engjëjt e natës dhe të ditës që ndërrojnë rojet e tyre. Nëse trupi ka nevojë për ushqim, shpirti ka nevojë për dhikrin e mëngjesit si mbrojtje nga goditjet e jetës. Dietari i madh i Islamit, Ibn al-Qayyim, Allahu i mëshiroft, ka lënë një thënie gjeniale që përshkruan natyrën e këtyre duave. Dhikri i mëngjesit dhe i mbrëmjes është si mburoja e çelikt. Sa më e trashë të jetë ajo, aq më pak e godet shigjeta atë që e mban. Madje vjen një moment kur mburoja bëhet aq e fortë sa që shigjeta kthehet mbrapsht dhe godet atë që e gjuajti. Një tjetër dietar thoshte: "Nëse harroj dhikrin e mëngjesit, ndihem si një ushtar që ka dalë në fushën e betejës pa armatimin e tij." Duat e mëngjesit nuk ndryshojnë vetëm gjendjen shpirtërore. Ato ndryshojnë ecurinë e të gjithë ditës tënde, duke sjellë bereqet në furnizim dhe qetësi në mendje. Profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, ishte njeriu më i lidhur me krijuesin. Sapo zgjohej dhe zbarte mëngjesi, ai thoshte dua që sot janë thesari ynë më i madh. Ndër duat më kryesore që ai nuk i linte kurrë janë: 1. Kërkim falja, se i doli istighfar. Profeti alayhi salam ka thënë se kush e thot këtë dua në mëngjes me bindje të plot dhe vdes para se të ngryset, ai është prej banorëve të xhenetit. Ajo fillon me fjalët: O Allah, ti je Zoti im, nuk ka Zot tjetër përveç teje, ti më ke krijuar dhe unë jam robi yt. 2. Dua për mbrojtje nga çdo e keqe. Në një hadith të saktë, profeti alayhi salam na mëson se kush e thot këtë dua 3 herë në mëngjes, asgjë nuk mund ta dëmtojë atë gjatë asaj dite. Me emrin e Allahut, pranë emrit të cilit asgjë nuk dëmton në tokë as në qiell, ai është dëgjuesi dhe i dituri i plot. 3. Kërkimi i bekimit dhe furnizimit. Sapo fali namaz i sabahut, i dërguari i Zotit lutej me këto fjalë kaq praktike për jetën: O Allah, unë të kërkoj ty dituri të dobishme, furnizim të pastër halal dhe vepër të pranuar. 4. Dorëzimi i ditës tek Allahu. Ai thoshte gjithashtu: E arritë mëngjesin dhe i tërë sundimi në këtë mëngjes i takon Allahut, Zotit të botëve. O Zot, unë të kërkoj mirësinë e kësaj dite, ndihmën e saj, dritën e saj, bereqetin dhe udhëzimin e saj. Pse kemi nevojë për këtë mburojtje sot? Në ditët e sotme, njeriu modern e fillon ditën e tij duke hapur telefonin. Sapo hap syt, ai bombardohet me lajme të këqija, me jetët e të tjerëve në rrjetet sociale
me emaile të punës dhe me anktin e të nesërmes. Ne fillojmë ditën të stresuar, të zbrazur shpirtërisht dhe plotësisht e ekspozuar ndaj energjive negative. Dhikri i mëngjesit është pikërisht vaksina kundër këtij stresi modern. Kur ti ulesh për 10 apo 15 minuta pas namazit të sabahut dhe lexon ajetin Kursi, 3 suret e fundit të Kuranit, Ikhlas, Felek dhe Nas, dhe duat profetike, ti po rregullon busullën tënde shpirtërore. Ti po i thua vetes dhe botës, unë kam një Zot që e kontrollon këtë ditë, prandaj asgjë nuk mund të më thyej. Profeti alayhis salam thoshte: shembulli i atij që e përmend Zotin e tij dhe atij që nuk e përmend atë, është si shembulli i të gjallit me të vdekurin. Pa duat e mëngjesit, ne mund të jemi të gjallë fizikisht, por shpirti ynë ecën i vdekur në për rrugët e kësaj bote. Ditët tona janë të numëruara. Çdo mëngjes që vjen është një shans i ri, një faqe e bardhë që na dhurohet nga mëshirë ploti. Mos e nis ditën tënde zbathur shpirtërisht. Vishë mburojën tënde. Merre rezatimin e agimit përmes fjalëve të profetit alayhis salam. Kur ti thuash ato dua, do të ndjesh se si ankthi largohet, si bereqeti shtohet, dhe se si një qetësi e jashtëzakonshme zbret mbi ty. Sepse kush e fillon ditën me Allahun, Allahu do të jetë me të gjatë gjithë ditës. Nisa mëngjesin me atë që të ktheu shpirtin, pasi ta kishte marrë gjatë gjumit. Vërtet, me përmendjen e Allahut, qetësohen zemrat. Surja Rad 28.